I thirrur për të dhënë shpjegime lidhur me truallin ku ndodhet teatri kombëtar dhe pronat e tjera rreth tij, territor ky në të cilin është planifikuar të ngrihet teatri i ri dhe një kompleks kullash nga kompania Fusha, kryeregjistruesi i hipotekës Valdrim Pietri nuk ka pranuar t'i jap asnjë detaj. Zyra qendrore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme mund të paraqesë informacion vetëm për pasuritë me pronar shtet, për sa i përket pasurive private, informacioni është garantuar me ligj dhe jepet vetëm me kërkesë e pronarit ose institucionit të ngarkuara me ligj. Por ky qendrim u kundërshtua nga opozita. Në rastin konkret detyrimi buron nga ligji për statusin e deputetit. Dhe ZRPP-ja është detyruar të ofrojë këtë informacion, pa qenë detyruar të informojë paraprakisht subjektin. Dhe në bazë të ligjit, nëse duhet, ne vetë mund të bëjmë përpunimin e të dhënave dhe ruajtjen e konfidencialitetit. Por juve nuk mund të refuzoni. Në situatën kur komisioni u përfshi nga debati dhe kryeregjistruesi Pietri nuk po jepte informacionin e kërkuar, kryetarja e komisionit mbylli mbledhjen dhe antarët e opozitës u larguan duke lënë aty vetëm antarët e majorancës. Këta të fundit e vazhduan edhe për disa minuta seancën dëgjimore me zotin Pietri, edhe pse nuk kishin kuorumin e mjaftueshëm për zhvillimin e saj. Menjëherë pas kësaj seance, kryetarja e komisionit Albana Vokshi në një konferencë për shtyp akuzoi kryeministin Rama se ka urdhëruar drejtorin e hipotekës të mos jap asnjë informacion për të mbrojtur sipas saj këtë aferë korruptive. Ata kanë refuzuar të bëjnë transparencë mbi pronën konkrete të kompanisë Fusha. A është ajo pronë kufitare me pronën e teatrit? Sa është kjo sipërfaqe që ka Fusha në pronësi dhe kur është bler ajo?